Surja, Sebe, Mekase, 54 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. I lavdëruar qoftë Allahu, të cilit i përket gjithçka që ndodhet në qiej dhe në tokë. I lavdëruar qoftë Ai, edhe në jetën tjetër. Ai është i gjithdijshëm dhe i urt. Ai di çfarë hyn në tokë dhe çfarë del prej saj, çfarë zbret nga qielli dhe çfarë ngrihet drejt tij. Ai është mëshirë ploti dhe falësi. Jo besimtarët thonë, nuk do të na vi ora e kiametit. Thua ju, po për zotin tim, me siguri që ajo do t'ju vi. Ai i di të gjitha të fshehtat. Ati nuk mund t'i fshihet as një grim, as në qiej, as në tokë, e nuk ka as gjë më të vogël apo më të madhe se ajo që të mos jetë shënuar në librin e qartë. Kiameti do t'ju vi me qëllim që ai të shpërblej ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Për njerëz të tillë do të ketë falje dhe begati të mrekullueshme. Ndërsa për ata që luftojnë kundër shpalljeve tona, duke u përpjekur që t'i pengojnë ato, do të ketë dënim të tmerrshëm dhe të dhëmshëm. Ata, të cilëve u është dhënë dituria, e shohin se ajo që të është zbritur ty nga Zoti yt është e vërteta, e cila të udhëzon në rrugën e të plotfuqishmit dhe të denjit për çdo lavd. Ndërsa jo besimtarët thonë: a doni t'ju tregojmë një njeri që pretendon se kur të shpërbëheni plotësisht e të bëheni pluhur, ju me siguri do të rikrijoheni nga e para? Apo trillon gënjeshtra për Allahun, apo është i çmendur? Nuk është kështu. Por ata që nuk besojnë në jetën tjetër, do të dënohen dhe janë në humbje të madhe. Vallë, a nuk shohin ata çfarë ka para tyre e pas tyre në qiell dhe në tokë? Sikur të donim, ne do t'i fundosnim ata në tokë, ose do të hidhnim mbi ta copa nga qielli. Me të vërtet në këtë ka shenjë për çdo rob që kthehet tek Allahu me pendesë. Me të vërtet, ne i dham Daudit mirësi prej nesh dhe tham: o male dhe zogjë, lavdërojeni emrin tim bashkë me Daudin. Ne ja zbutëm atij i hekurin dhe i tham: puno parzmore të gjera, thuri ato me maja të baraspeshuara dhe bëj vepra të mira. Pa dyshim, unë shoh çfarë punoni ju. Sulejmanit, ne ja nënshtruam erën, me të cilën udhëtimin e një muaj a je bënde brenda një paraditeje ose një pasditeje. Ne i dham ati një burim të rjedhshëm bakri të shkrir dhe gjinde që i bëm të punonin para syve të ti me urdhërin e Zotit të ti. Këdo prej tyre që largohet nga urdhëri yn, do ta bëjmë që të shijoj dënimin e zjarrit. Ata punonin për atë çfarë të dëshironte, faltore dhe statuja, enë të gjera si puse dhe kazan të mëdhej të palë vizshëm. O familje e Daudit, bëni falenderim për Allahun. Me gjitha të, pak nga robërit e mi i janë falenderues. Kur ne i caktuam ati vdekjen, atyre nuk u dha shenjë askush për vdekjen e ti, pos krimbit të drurit. Dhe kur u rëzua Sulejmani, u bë e qartë se si kur ta dinin gjindet të padukshmen, nuk do të vijonin në dënimin e poshtëruar. Vendbanimi i Sebës ishte një shenjë qartë për banorët e tij. Dy kopshte në të djathtë dhe në të majtë të lumit. Ne u tham atyre: hani nga ato që ju ka dhënë Zoti juaj dhe falenderojeni atë.
I mrekullueshëm është vendi juaj, dhe falës i madh është Zoti juaj. Por ata nuk u avun veshin fjalëve tona, prandaj ne lëshuam mbi ta ujrat e digës dhe dy kopshtet e tyre u azëvendësuam me kopshtet e tjera, me frutat e idh tamarine dhe pak lotusa. Ne i dënuam kështu si pasoj e mosbesimit dhe e mosmirnjohjes e tyre. Vall, a dënojmë ne tjetër kënd përveç mosmirnjohësve? Midis atyre dhe qyteteve që i kemi bekuar, ne vendosëm vendbanime të dukshme buz rrugës dhe e bëm të leht udhëtimin duke u thënë: udhëtoni të sigurt në përto, natë ditë. Por ata than: o Zoti ynë, bëje më të madhe largësinë e udhëtimeve tona. Kështu ata e ngarkuan veten me gjunahe dhe ne i bëm ata rrëfenja dhe i përndam plotësisht. Sigurisht në këtë ka shenja si mësime për çdo të durueshëm dhe falendërues. Me të vërtet, hamendja e iblisit për ata u vërtetua. Ata shkuan pas ti, përveç një grupi besimtarësh të vërtet. Por ai iblisi nuk ka pasur kur far pushtetin mbi ta. Ne vetëm kemi dashur të zbulojmë se kush beson në jetën tjetër e kush dyshon në të. Zoti yt është mbikëqyrës i çdo gjëje. Thuaju, o Muhammed, thirrini ata që i hyjni zoni krahas Allahut. Ata nuk kanë pushtet as sa pesha e një thërmie, qoftë në qiej apo në tokë. Për ata nuk ka pjesë as në qiej, as në tokë, dhe Allahu nuk ka asnjë ndihmës nga radhët e tyre. Asnjë ndërmjetësim tek ai nuk bën dobi, përveç se për atë që ai jep leje. Kur tu hiqet frika nga zemrat e tyre, ata do të thonë: çfarë tha Zoti juaj? Dhe do të përgjigjen: të vërtetën, ai është i lartësuar dhe i madhërisëm. Thuaju, kush ju furnizon juve prej qijeve dhe prej tokës? Thuaju, Allahu. Ne nuk mund të jemi që të dyja palët në rrugën e drejt. Ose ju, ose ne jemi në humbje të qartë. Thuaju, ju nuk do të pyeteni për atë që kemi gabuar ne. As ne nuk do të përgjigjemi për atë që bëni ju. Thuaju, ne do të na mbledhë Zoti ynë e do të gjykojë ndërmjet nesh me drejtësi. Ai është gjykatës i drejtë e i gjithdijshëm. Thuaju, mi tregoni ata që ja vishni atij si ortak. Kurse si ata nuk mund të jenë ortak të tij. Ai është Allahu, një i vetëm, i plotfuqishmi dhe i urti. Ne të kemi dërguar ty, o Muhammed, vetëm si sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues për të gjithë njerëzimin, por shumica e njerëzve nuk din. Ata thonë: kur do të vi ky premtim, kiameti, nëse ju thoni të vërtetën? Thuaju atyre: dita juaj tashmë është caktuar, ju nuk do të mund ta shtyni atë e asta shpejtoni, qoftë edhe për një çast. Ata që nuk besojnë thonë: ne nuk do të besojmë kursesi në këtë Kur'an, as në ato që janë zbritur para ti. E si kur ti shije keqbërësi duke dalë para Zotit të tyre dhe duke shkëmbyer akuza me njëri tjetrin, të doptit do t'u thonë atyre që madhështoheshin: si kur të mos ishit ju, ne do të ishim besimtar. Ata që madhështoheshin do t'u thonë atyre që i quanin për të dobët: vallë, ne ju penguam nga udhëzimi i Allahut kur ju erdhi juve? Jo, por ju jeni keqbërës. Ndërsa të doptit do t'u thonë atyre që madhështoheshin: nuk është kështu,
ju keni komplotuar natë e ditë, duke na urdhëruar që ta mohonim Allahun dhe t'i vishnim atij zotat e tjerë të barabartë me atë. Dhe ata do ta fshehin pikëllimin kur ta shohin dënimin. Ne do të vëm vargonjë në qafat e atyre që mohuan. A do të ndëshkohen ndryshe, veçse si pas asaj që kanë bërë. Në çdo vend banim që ne kemi nisur ndonjë të dërguar, ata që bënin jetë luksoze, thoshin: me të vërtet ne nuk besojmë në mesajin që keni sjell. Dhe than: ne kemi më shumë pasuri dhe fëmijë, prandaj ne nuk do të jemi të dënuar. Thua ju: pa dyshim Zoti im ja shton riskun ose ja pakson kujt doj, por shumica e njerëzve nuk e din këtë. As pasuria juaj, as fëmijët tuaj nuk do t'ju afrojnë më shumë te ne, por vetëm ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira e meritojnë këtë. Ata do të kenë shpërblim të shumëfisht për atë që kanë bërë dhe do të jenë të sigurt në banesat e larta në xhenet. Ndërsa ata që përpiqen t'i luftojnë shpalljet tona, ata do të dënohen. Thuaj: me të vërtet, Zoti im i jep begati të bollshme kujt doj nga robrit e tij dhe ja pakson kujt doj. Ai u azëvendëson atë që e ndani ju. Ai është dhuruesi më i mirë. Ditën kur do t'i tuboj të gjithë, do t'u thot engjëjve: vall, këta juve ju adhuronin? Ata do të thonë: qofsh i lavdëruar ti, o Zoti ynë. Ti e mbrojtësi ynë, jo ata. Ata adhuronin gjindet dhe shumica e mohuesve u besonin atyre. Atë ditë, ata nuk do të mund t'i bëjnë as dobi, as dëm njëri tjetrit. Ne do t'u themi keqbërësve: shijoni dënimin e zjarrit të cilin e keni mohuar. Kur ju lexohen atyre shpalljet tona të qarta, ata, paganët e Mekës, thonë: ky Muhamedi alayhiselam është vetëm njeri që dëshiron t'ju largoj nga ajo që etri tuaj kanë adhuruar. Dhe ata thonë: ky Kur'an nuk është asgjë tjetër veç se një gënjeshtër e trilluar. Dhe kur u vjen e vërteta, jo besimtarët thonë: kjo është vetëm magji e qartë. Ne nuk u kemi dërguar asnjë libër për ta mësuar ata, dhe ne nuk u kemi dërguar atyre para teje asnjë paralajmërues. Ata që kanë qenë para tyre i mohuan shpalljet tona. Ata ishin 10 herë më të begat dhe më të fuqishëm se idhujtarët e Mekës, e megjithatë i quajtën gënjeshtar të dërguarit e mi. E si ka qenë dënimi im ndaj tyre? Thuaj, o Muhammed: unë ju këshilloj vetëm një gjë: ngrihuni sinqerisht për Allahun 2 nga 2 ose 1 nga 1, e pastaj gjykoni për shokun tuaj Muhammedin, që nuk është i çmendur. Ai është dërguar vetëm që t'ju paralajmëroj para një dënimi të rënd. Thuaj: çfarë do shpërblimi që mund t'ju kem kërkuar? Ai qoftë për ju: shpërblimi im është vetëm tek Allahu. Ai është dëshmitar për çdo gjë. Thuaj: pa dyshim, Zoti im shpall të vërtetën. Ai është i gjithdijshëm për të gjitha të fshehtat. Thuaj: e vërteta erdhi, kurse e pavërteta është fshirë e nuk mund të shfaqet përsëri. Thuaj: nëse gaboj, unë gaboj vetëm për dëmin tim, e nëse udhëzohem në rrugën e drejtë, kjo është nga shpallja e Zotit tim. Ai me të vërtet i dëgjon të gjitha dhe është afër.
si kur t'i shihje jo besimtarët kur të friksohen gjatë ringjalljes. Ata nuk do të kenë nga ikin dhe do të nxiren prej vareve të tyre. Pastaj do të thonë: ne tashmë besojmë, por si do të përvetësojnë besimin nga një vend aq i largët prej kësaj bote ku vlen besimi? Në të vërtet, ata e mohuan besimin më parë në këtë botë dhe e përgënjeshtruan të padukshmen prej së largëti. Një penges do të vendoset midis tyre dhe asaj që dëshironin, ashtu si që është bërë me të ngjashmit e tyre më parë. Me të vërtet, ata të gjithë kanë qenë në dyshim të madhë.